Ndryshe nga herët e tjera, situata sot në Rinas ishte e qetë. Qytetarët ishin të informuar, kush nuk plotësonte rregullat e reja të vendosura nga Italia, nuk ka u dëtuar. Në sportelin e check-init, ishin të gjithë rezidentë në këtë shtet. Rezidentë italisht në zirë nësë një problem. Kishit prenotuar që në përpara? Po, kena prenotuar që një javë. Sa ditë keni qëndruar në Shqipëri? Një javë. Unë një javë, këtë dy javë nëse. Po, dhe që kemë në Itali. Ju e një rezident? Rezident. Italia ka vendosur pezullimin e fluturimeve me Shqiprin nga data 26 tetor deri në 15 djetor për shkak të shtimit të rasteve me Covid. Do të lejohen vetëm ata që kanë leje qëndrimin e Itali ose për arsye shëndetësore.